Bebene e për salin dur vendosi i të mbështjel më një qese në beturin e shdeta hedh në lumë. Në gjarja e rëndë ka ndodhur në fshatin të të krujës dhe policia ka arestuar 22 vjeçaren në në e 5 fëmijëve. Dërsa jetimet nuk kanë dhënë ndë versionin zyrtar të shkacheve të krimit e rëndë, Ekspertët e shëndetit mendor listojnë një sër faktorës që e cojnë një nëndë të ndërmar një akt të tjil ekstrem. Po spartu në fakt është një patologi që është shdo kohë më shumë, po prek në natë, ta orët e para të pas lindjes e deri me muaj pas procesit lindjes, është një fenomen shqetsues. Në shdo rast kemi të bëjmë bëjme problematika të shëndetit mendor. Kë një nëndë frytin e vetë, fmin e vetë të cojnë në akt e tjil e ekstreme. Një nëndë e mund të ja pjesën e pas lindjes, sepse një familje ku ka një vështirësi të madhe ekonomike dhe një një ambient jo komod le të themi për të rritur një fëmijë pa diskutim që kjo mund të jetë një presion i madh për nënën në një familje ku ky fëmijë po vjen si rezultat i një jo i frytit dashurisë mes dy persona. një tjetër faktor që mund të detyrojë një nënë të vrasë fëmijën e saj është edhe ai socioekonomik se një nënë do duhet të shkojë deri në këtë nivele, duhet të parë shumë situata duhet të parë faktorë socioekonomik që ka familje familja, duhet parë mbështetja që ka në familje nga bashorti, mbështetja që kemi nga antarët e tjerë të familjes, herediteti që mund kemi nga të tjerë antarët e familjes, përveç se një depresion i postpartum shfaq edhe elemente të një patologjie tjetër, elemente të psikozës ku uh, me uh, një kuadër të halucinacione apo të deluzioneve që që ajo mund të ketë pa diskutim që e humbet interesin për fëmijën dhe sigurisht edhe për veten që mund shkojë deri në vetvrar krasi apo edhe deri në në ngjarje edhe më të rënda që i atribuohen fëmijës. Ende është tabu të kërkohet ndihmë tek mjeku psikiatër gjatë periudhës së lehonis. Rasti ndodhur në Kruj dhe që ka tronditur opinionin publik nuk është rasti i izoluar. Edhe në vitin që lam pas në Shkodër në në hodhin e Lumin Kir foshqen në Jojafshë, ndërsa në muajin nëntor, një nënë në lind fëmijën në bodrumin e një pallati në Yzberisht dhe më pas e braktis atë.